Gjykata e Kukesit, jasa vite burg e dënoi Fjolla Morinen. Fjolla Morina është dënuar nga Gjykata e Kukesit për 6 vite burg me mungesë për trafikim të armëve dhe municioneve. Nga ana tjetër, avokatja e këngëtarës kërkoi një dënim me gjob. Vendimin do ta ankimojnë në apelin e Shkodrës, u shpreh avokatja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kujtojmë se Fjolla Morina prej 2 muajsh është në kërkim nga policia shqiptare, por kjo nuk e ka penguar në asnjë moment që të shijojë jetën e saj. Së fundmi, ajo po shijon pushimet në Dubai me partnerin, I cili e ka surprizuar Fjollën në mënyrën më të bukur të mundshme. Pasi ka marrë Fjollën dorë për dore për t'i zbuluar surprizën, Fisniku I është ulur në gjunjë këngëtares me një unaz diamanti për ta propozuar. Sigurisht që ajo nuk I ka rezistuar një propozimit të tillë dhe menjëherë ka pranuar dhe ka thënë po zyrtarisht e martuar. Është shprehur Fjolla Morina për krahas postimeve.